E diela shqiptare mundësohet nga Kastrati, Ariel, Megatek, Go Plus, Bono dhe Glina. Ma, a mund të më çosh ti te festa sonte? Po ju kaloj në departamentin tjetër. Po ju kaloj në departamentin tjetër. Me pyet një herë nga Vodafone, një përfaqësues i dedikuar do të kujdeset për kërkesën tuaj deri në zgjidhjen e saj, sepse në Vodafone, kujdesi ndaj klientit është premtim. Together we can. Një blender sot, një lavatriçe nesër, një TV pasnesër, eh, lista s'ka fund. Por as ofertat në Glob. Shumë oferta, pak për të menduar. Lavatriçja Hisense 9 kg, 29990 lekë. Frigoriferi kombinuar Hisense Total No Frost 34990 lekë. Nga data 3 deri më 30 nëntor, ulje në çdo kategori. Glob, cilësia është kursim. Babylino Sensitive, jashtëzakonisht e butë, e vetmja me çmimin e sigurisë së produkteve nga Komisioni Europian dhe e testuar nga ana mjekësore. Një zgjedhje e provuar për fëmijën tuaj. Babylino Sensitive, përkujdesja sensitive për foshnjën tuaj. Disa pasioneve nuk ju ikën kurrë koha. Dhe gjithmonë është momenti i duhur për t'i ndjekur. Shkarko MyIute App, apliko për kredi deri në 600.000 lekë me afat maturimi deri në 60 muaj dhe përfito këste mujore më të ulëta. Vetëm me Iute. Le të shohim se si ndihet aroma Elenor, madje edhe një javë pas larjes. Një javë. Wow. Dhe ka ende aromë kaq të mrekullueshme. Mm. Çfarë është? Më thuaj. Është aroma Lenor. Kokrizat aromatizuese Lenor të vëna direkt në lavatriçe plus zbutësin e preferuar. 10 herë më shumë molekula perfumi. Digitalb feston muajin e kombit me Shqipërinë e Kosovën në momentin më historik. Eja bëhu Red and Black me ofertën e nëntorit deri në 30% ulje çmimi për abonimet 12 mujore. Digitalb, platforma televizive e të gjithë shqiptarëve. A keni provuar gjithçka, por përsëri zbokthi është aty? Zbokthi shpesh shkaktohet nga myku dhe është e nevojshme ta trajtoni atë. Nizoral lufton me sukses mykun dhe lehtëson shpejt kruarjet. Nizoral lufton shkakun e zbokthit dhe për përdorim afatgjatë përdorni Nizoral Care, i cili qetëson lëkurën, shampo juaj për çdo ditë, që lëkura të shndritë. Nizoral, kombinimi juaj efektiv për skalpin e kokës. Përpara përdorimit, lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshirueshme të mundshme. E gjeni në çdo farmaci. Joni Peçi Store, vendi bosh në garderobën tuaj. Nescafe 3 në 1, një kafe e pasur me një shtresë të butë kremi për një shije perfekte. E shikoni? Çfarë kënaqësie? Nuk ka nevojë për Wi-Fi. Gjithçka që ju nevojitet për t'i kthyer miqtë tuaj në botën reale. Ti bën gjithçka për të dashurit e tu. Për familjen, për shtëpinë. Prandaj, ti do kombinim perfekt të rezultatit dhe kujdesit për duart. Larësi i enëve Ava kujdeset për duart dhe është i fortë me yndyrën e njollat. Zbulo Ava Perl dhe Aceto. Ndoshta kujtimi i asaj nate karaoke është zbehur, por jo shkëlqimi i këmishës me të cilën i mahnite të gjithë. Duel Strong Whiteness. Koha kalon, ngjyrat qëndrojnë. Duhet lëvizja e duhur. Kredi konsumatore premium. Deri në 4 milion lekë. Pa garantor, pa kolateral, deri në 10 vjet. Qëllo thjesht në shenjë. Fibank, cilësia vjen e para. Te Mega, ju kemi kushtuar vite kërkimeve duke investuar në pajisje të avancuara, me sisteme të rrepta të kontrollit të cilësisë për të ofruar mbrojtje të sigurt. Në çdo moment me vlerë. Sunny Sensitive Pants elastike, përthithje maksimale, me mbrojtje të testuar nga aromat, testuar klinikisht, me rezultate të shkëlqyera dhe miqësore ndaj lëkurës, për të shijuar çdo ditë momentet me vlerë në jetën tuaj. Sunny Sensitive Pants, teknologjia më e mirë për një kujdes të sigurt. Bota online nuk është gjithmonë miqësore, as me fëmijët. Si prind, e ndjen kur diçka nuk shkon. E vërteta është se ti mund të ndihmosh. Flisni për çfarë është e sigurt dhe çfarë jo. Flisni se kujt t'i besoni online. Përdorni filtrat e kontrollit prindëror. Bashkë, sigurohemi se është mirë të kërkosh ndihmë. AKSK, bashkë më të sigurt. Edhe nëse ti nuk e fiton kazermën, nuk është se do ishte fundi i botës. Shikoni duart tuaja, ato nuk kanë frikë të bëhen pis, të presin, të shtrydhin, të bëjnë përshtypje, të ndjejnë gjithçka. Të ndihen krenare për atë që krijojnë dhe t'i japin shije asaj që vlen. Maggi, jepi shije asaj që vlen. S'e di nëse mundem, s'më del hesapi. Investo në biznesin tënd, na mbështet Kredo pikë al. S'e di a më del hesapi. Investo në të ardhmen tënde, na mbështet Kredo pikë al. Hesapi del me Kredo pikë al. Kredia e parë me një këst kthe aq sa merr. 0% interes, apliko online. Kredo pikë al. Po sikur lidhja të mos kufizohej nga sinjali, por nga imagjinata. Ne nuk bëjmë vetëm pyetje, ne japim përgjigje. Për vitin e tretë radhazi, One Albania është certifikuar nga Omnitele. Këtë vit, si rrjeti celular 5G me shpejtësinë më të lartë dhe mbulimin më të gjerë në vend. E provuar, sërish. Sepse të shkosh përtej limiteve nuk është një premtim, është mënyra si ne punojmë çdo ditë. Përtej limiteve, në rrjetin që i ofron të gjitha në një, për ty. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I've ever met. Cause you're simply Një herë Miele, gjithmonë Miele. Ha si mbret me King Box, dy burgers, chicken burger dhe cheese burger, me patate, cola dhe 4 nuggets, vetëm për 690 lek. King Box e gjeni në çdo Burger King. iPhone-i juaj tani është karta juaj Visa. Shtoni kartën tuaj Visa në pajisjen Apple. Kaq thjesht. Dhe filloni të paguani me Apple Pay. Visa, kudo që doni të jeni. Like this, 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 this. Just like this, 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 this. Replay atë që do. Elka, cilësi pranë jush. Zemër ku je? Në Spar jam. Këtu ka super oferta që të lënë pa gjumë. Mos fli gjumë. Eja në Spar dhe përfitoni nga super oferta si Qumësht Spar, 119 lek, djathë lope, 499 lek kilogrami, oriz King kokërgjatë, 69 lek, makarona Divella, 59 lek, Rio Mare, 529 lek, kroketa Spar, 99 lek, Bravo Molle, 109 lek, birrë Korça, 75 lek, tigan për krepa, 699 lek, Set kove Vileda, 1390 lek. Fairy Extra Plus, 159 lek. Melio sgrasatore, 235 lek. Spar, pranë familjes. Çdo ditë. Me zgjidhjen e re dhe unike Vodafone Business Digital Plus, biznesi yt i ka të gjitha mjetet digjitale që i duhen për t'u rritur. Celular, internet fiks dhe Microsoft 365 në një zgjidhje të vetme, me deri në 30% ulje. Sonte në Klan. Leila, serial premier. S'ky se delikat në kemi që ka shumë. Këngët e shekullit, spektakël. Të dua. Histori shqiptare, emision. Ky fshat ka nxjerrë një nga figurat më të njohura të letërsisë shqipe. Mbrëmje të këndshme me Klan. Elegancë që mbart emocion. Shamplat Altënbash. Diamant je ti. Një blender sot, një lavatriçe nesër, një TV pasnesër, eh, Lista s'ka fund. Por as ofertat në Glob. Shumë oferta, pak për të menduar. Kondicioner inverter Clivia 12 BTU, vetëm për 44900 lekë. Televizor LED Samsung 4K 55 polç, 39900 lekë. Nga data 3 deri më 30 nëntor, ulje në çdo kategori. Glob, cilësia është kursim. Është fakt, floku i dëmtuar humbet keratin. Fructis SOS Damage Eraser me kompleks keratine riparuese dhe vaj marule balancon keratinën e humbur dhe depërton thellë në fije për 99% më pak dëmtim. Fakt, është e provuar Fructis SOS Damage Eraser. Garnier. Po, no? E di që ti dan, dan, dan Bana ban, krejt po thonë që ban, ban Bana ban, bet you wanna taste it E di që ti dan, dan, dan Bana ban, bet you wanna taste it Bana ban Bono, kruasani më i ri me 6 shije bombastike. Bana ban Ti bën gjithçka për të dashurit e tu. Për familjen, për shtëpinë. Prandaj, ti do kombinim perfekt të rezultatit dhe kujdesit për duart. Larësi i enëve Ava kujdeset për duart dhe është i fortë me yndyrën e njollat. Zbulo Ava Perl dhe Aceto. Schwarzkopf Cream Supreme. Flokët e mi janë kurora e stilit tim. Prandaj i trajtoj me kujdes, veçanërisht kur i lyej. E re Cream Supreme, boja e parë me sistemin bonding haptik me lidhje të trefishtë, para serumi përgatit, kremi bojës mbron, ndërsa maska vulos rezultatin. Ngjyra që dëshiron, me kujdesin që meriton. E re Schwarzkopf Cream Supreme, for every you. Snoop Spray. Hunda e lirë ndjen më mirë. Përpara përdorimit, lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Është koha për familjen. Oh. Koha për pushim. Shijoni çokollatën e zezë, krokante dhe të ftohtë, të mbushur me krem të lehtë qumështi. Koha për pushim me Kinder Pingui. Ndoshta kujtimi i të gjitha atyre aventurave është zbehur, por jo jeleku me të cilin i përjetove. Duel Universal, koha kalon, ngjyrat qëndrojnë. Nescafe 3 në 1, një kafe e pasur me një shtresë të butë kremi për një shije perfekte. E shikoni? Çfarë kënaqësie? Nuk ka nevojë për Wi-Fi. Gjithçka që ju nevojitet për t'i kthyer miqtë tuaj në botën reale. Edhe nëse ti nuk e fiton kazermën, nuk është se do ishte fundi i botës. Paletë me nuancën e re të ngjyrës së flokëve, vjen një shpërthim gëzimi. Paletë Intensive Color Cream me një formulë për shumë përkujdesje, për ngjyrë intensive dhe rezultate të shkëlqyera. Magjia e ngjyrës. Paletë, marka e bojës numër 1 në botë. Te Mega, ju kemi kushtuar vite kërkimeve duke investuar në pajisje të avancuara, me sisteme të rrepta të kontrollit të cilësisë për të ofruar mbrojtje të sigurt. Në çdo moment me vlerë. Sunny Sensitive Pants elastike, përthithje maksimale, me mbrojtje të testuar nga aromat, testuar klinikisht, me rezultate të shkëlqyera dhe miqësore ndaj lëkurës, për të shijuar çdo ditë momentet me vlerë në jetën tuaj. Sunny Sensitive Pants. Teknologjia më e mirë për një kujdes të sigurt. Shikoni duart tuaja, ato nuk kanë frikë të bëhen pis, të presin, të shtrydhin, të bëjnë përshtypje, të ndjejnë gjithçka. Të ndihen krenare për atë që krijojnë dhe t'i japin shije asaj që vlen. Maggi, jepi shije asaj që vlen. Unë jam Usain Bolt dhe më pëlqen t'i bëj gjërat shpejt. Dhe tani, shpejt, sapo u bë më mirë. Skibi i ri Wonder Wash largon papastërtitë e padukshme edhe djersën, madje edhe në 15 minuta. Detergjenti ynë i parë i krijuar ndonjëherë për një cikël më të shkurtër. Skibi i ri Wonder Wash, shpejt, vetëm për më mirë. Prej 9 vitesh jemi pjesë e tryezave tuaja, në çdo mëngjes të ngrohtë e çdo vakt plot shije. Rrisim standardet, sjellim produkte të freskëta nga tregu vendas dhe ai ndërkombëtar. Me dëshirën për të qenë edhe më pranë jush, me më shumë markete kudo në vend, me dashurinë që meriton çdo familje shqiptare. Çdo produkt, çdo shërbim, çdo buzëqeshje është për ju, për besimin që na keni dhënë dhe për gjithë ditët që na presin bashkë. Dhe sepse çdo ditë me ju është një festë. Festojmë 9 vite Spar, duke ju dhuruar 9 makina që t'i zbukurojmë edhe më shumë udhëtimet tuaja. Spar, pranë familjes çdo ditë. Për një pelenë të provuar për ndjeshmërinë ndaj foshnjave, duhen vite kërkime dhe teknologji e lartë. Vetëm në këtë mënyrë një pelenë mund të quhet Babylino Sensitive. Përkujdesja sensitive për foshnjën tuaj. Shiko ça sapo bëra, perlën perfekte. Mmm, s'është keq, po prit. Ua, një gocë deti. Red Bull të bën me krahë. Imagjinoni sikur flokët tuaja të duken perfekte çdo ditë. Elseve Hyaluron Plump, pasuruar me acid hialuronik, hidraton menjëherë dhe transformon flokët tuaj për 72 orë. Flokë dy herë më të plotë me linjën numër 1 në botë për hidratimin e flokëve. Elseve Hyaluron Plump, L'Oreal Paris, sepse ti vlen. Black Friday në Top Shop, plus edhe 11% ulje mbi ulje. Dyshek Dormeo, 30% ulje. Multi Cooker Pro për vetëm 10220 lekë. Nutrilite me ofertë 50%. Fshesa Storm Vac me 65% ulje. 7 qese me vakum për 1060 lekë. Grirëse Chop Express 55% ulje. Mos harroni edhe 11% ulje bonus. Nxitoni. Merr smartphone-in më të fundit me teknologjinë 5G në rrjetin One 5G, certifikuar nga Omnitele. Zgjidh mes gamës së smartphone-ve më të fundit. Me One Smart Pay i përfiton me këste të ulta mujore dhe 0% interes. Përtej limiteve, në rrjetin që i ofron të gjitha në një, për ty. Klani Im, platforma më e madhe televizive shqiptare, kudo në botë. Vizitoni klaniim.al.